Tash ishte një moment, na kanë marrë mësysh. Na kanë bo magji, pra. Na kanë bo magji. Na kanë marrë mësysh. Është ajo energjia që vjen dhe ikën. Dera mbyllur, rri brenda. Hapet dera, del jashtë. Atë mendoj dhe unë. Jo, me që është, këto vite jemi bërë me me vetëm për energjinë kam përshtypjen. Po është energji atomike, nukleare. Fiks për energjinë këtë vit. Mos jep detaj. Nuk di gjë, po them kam përshtypjen tash. Që këto vite jemi bërë me me vetëm për energjinë. Oh? Them, more, mendoj, nuk kam parë që. Po, A ke, a ke ma e lehtë i televizorit me këtonë që të koment, a që tash? Njësoj. S'është, s'është dhira, s'është lehtë, apo Nuk e ka parë, është në pushime, është Po s'është lehtë. Ke qenë në Milan, në Novara. Beson, për mua është njësoj. Ke qenë në Novara? Veç, dush me vërtetu. Jo, kush ishte në Novara? Unë, po kur? A ke qenë në Novara? Unë jetoj në Novara. Po pra, çka ra nga kategoria, s'është mirë tani, a folëm për Novarën. Po në futboll ka ra, më burrë. Ah. Që është në rregull. Ka ra, ka ra. Ah. Po ça do bëjmë tash? Na ka kap ai që s'e themi dot. Do bi, do bi. Do bi, do bi. Do bi. Do bi, bi. Do dhe bi. Do bi, do bi. Mos përdorë çfarë përdorë. Shiko tani, se na ka kap ai llafi që s'e themi dot. Që të gjithë e kuptojmë çfarë. Jam shumë. Gjithashtu jena. Po më pëson një glitch sistemi momentalisht. Ka shumë mundësi të flejmë që tani të gjithë dhe Për zotin. Zëmi pas nesër. Shumë mirë këtë shumë mirë. Kristi? Ka shumë mundësi. Çupi gjumit. Se kjo punë. Po Kristi komplet banor tjetër. E. Po Kristi komplet banor tjetër me ato sytë. Si çudi se si mbas të. Ua vlla, është komplet rob tjetër. Unë nuk e di, ju e, a? Apo Vetëm ti që ndërka. Do e gjesh emrin alter ego sime? Jo, ki kam të mia këtu. Do e gjesh emrin alter ego sime? E godet do. Është me katër shkronja, po jo ajo që mendon ti. Bravo. Me çfarë fillon? Vërtet. Me R. Fillon me R, mbaron. Me? I. Rubi. Po. Po? Ti si shën lojë. Ah. Po. Ishte linja, linja, kush e ka më? Mirë, ndis mikrofonin. Janë gjithë Po. Janë gjithë. Po. Tu jemi. Duhet ulesh këtu kam Stenaldo dhe E, e, po. Ilir. Tani. A mund ta bëj kërkesë? Fol. Buxhetin ti t'ia japësh Ilirit? Më fal edhe një herë që s'e keni kuptu buxhetin fare. Po. Që ta kuptoni edhe një herë. Ju, se unë s'kam pa Big Brother, po unë e disha se çfarë është. Po, je. A kupton? Po. Sepse bëj buxhete për ditë. Tani, buxheti është kjo. Kush ta marrë të japë ku do. Tani, nuk është që do hani vetëm ju. Ju keni me ulë qatë tavolinë që atje, edhe keni me nxjerrë qa do ham, e qa do pim, e qa do ndrisim. E kuptoni? Të s'keni A kuptuar ishte akoma. thjesht emri se kujt ja jep ti? Bravo, që super. Tani, këtë buxhet, zoti Miri, urdhëroni, ti je në krye tavolinës dhe grupi jot prej 8 vetësh do shpërndahet mbas 5 minutash tek tavolina për të vendosur për keni kohë 40 minuta Na utove. mbas momentit mbarimit tim me maru buxhetin. Ai.